Kampioni i Ligës Ballkanike, Sigal Prishtina, sot prezantoi transferin e parë për sezonin e ri 2015-2016. Lejtari i ri ishte pjesë e Sigal Prishtinës në sezonin 2003-2004. Fjala është për Gjorgje Qekovskin. Në konferencën për media, u bë ditur edhe vazhdimi bashkëpunimit edhe për një sezon me trenerin Marian Ilievski. Nga ana tjetër, drejtori i klubit Florian Miftari deklaroi se Sigal Prishtina ka bërë listën e basketbolistëve të cilët do të tentojnë të i transferoj, mes në të cilve janë Ylkaçaniku dhe Gëzim Morina. Për dhe basketbolistë të tjerë, pasi që skuadra është pa kurfar dyshimi e dobësuar pas largimit të Dardan Berishës. Ne shumë shpejt besoj që do të bisedojmë me ta dhe pse kemi filluar bisedimet, por kanë mbetur disa detaje dhe të shohim se a do të ketë ndaj marveshje. Besoj që klubit Prishtina ma shumë se kur do të të nevojiten lejtarë si Gzimi dhe si Yli, të e marë parasysh që fatkecesht numri lejtarëve vendorë është në rënje, dhe besoj që shumë shpejt do të dalim prapë një konferencë kështu për shtyp dhe të i prezentojmë që të dytë. Gjithashtu, në konferencë u tha se Sigal Prishtina mund të marë pjesë edhe në Eurocup, por opcioni dytë mbetet sërish Liga Ballkanike. Por Miftari nuk mohoi dëshirën që skuadra të marrë pjesë në gara të nivelit më të lartë. Lidhur me përgatitjet e Sigal Prishtinës, Miftari tha se ato do të nisin varësisht se në cilën garë ata do të marrin pjesë. Nëse Sigal Prishtina merr pjesë në Eurocup, atëherë skuadra do fillojë përgatitjet në fillim të muajit shtator. Kurse nëse nuk mbetet zgjidhje tjetër përpos pjesëmarrjes në Ligën Ballkanike, Sigal Prishtina do t'i fillojë përgatitjet në mes të gushtit.